Ej, hapni sytë se po na ngrejnë kurth. Kanë heq rrethimin, kanë heq telat, rrethimin komplet në Zvërnec, sepse po bëhet një lojë nga lart që të çojnë protestuesit në Zvërnec. Dhe tani kanë heq edhe rrethimin. Pra, duan që protestuesit të futen në tokë private dhe të dënohen ose të vriten. Mos bini pre e këtij kurthi. Mos bini pre e këtij kurthi. Kujdes, kujdes. Qeveria është në Tiranë, të gjithë në Tiranë. Nuk keni punë atje në atë ne ka pushtu çifuti. Të rrëzojmë qeverinë Tiranë, të marrim tokat tona e gjithçka. Kjo protestë nuk është për Zvërnecin, është për ndryshimin e këtij sistemi, është revolucion. O shqiptar, duan t'ju ndajnë nga tufa. O shqiptar, hapni sytë, mos shkoni në Zvërnec, do keni kryeministrin Edi Rama të premte në Zvërnec. Kupton ça duan me ju bo. Duan me ju mor anash. Kupton ça duan me ju bo, duan me ju shit, duan me vra këtë revolucion. Mos e boni.